Okej, kthehemi edhe një herë këtu në dita jonë në aty CNN, zonë zotrin jemi në pjesën e fundit të programit tonë, intervistën e fundit për ditën e sotme dhe të parën në fakt të kësaj zonje këtu në studio me ne Elvira Hyseni, ajo është deputete e re e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Elvira, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë u gjeta. Le të themi, është intervista e parë si deputete apo jo kjo? Intervista e parë si deputete dhe në media nuk kam qenë këto kohë, kështu që është kënaqësi dhe ju falenderoj për ftesën. Shkëlqyshëm. Atëherë flasim pak për fillimin tuaj. Ishte pra një alternativë që u shtri përpara jush, diçka papritur, ju nuk e kishit bërë në plan këtë, por vinte një nga ana e KQZ-s, pra mandati ju takon ju dhe ju keni një vendim për të marrë. Si ja bëni? Të them të drejtën, në momenti i parë, se tani ka kaluar një muaj dhe gjërat i shoh pak edhe më ndryshe, nuk ka qenë i lehtë, kështu që nuk ka qenë një vendim i marrë kështu thjesht, e para për rrethanat e pazakonta në cilat u gjendëm të gjithë, siç është e vendi dhe situata politike. Koha e shpejtë që duhet merrej vendimi, që të jepte mundësinë ta diskutojë vetëm me veten dhe me pak njerëz të afërt që gjithë secili nga ne ka. Kështu që ishte një vendim që duhej analizuar shpejt, marrë shpejt, dhe që unë e gjykova të drejtë, duke besuar që e ka marrë më shumë si qytetare se sa si politikane. Cilat ishin frikrat tuaja, po themi, ose shqetësimi i mundshëm që mund t'ju stepte? Tani, sinqerisht, nuk ishte e thjeshtë, sepse e para ndryshimi erdhi shumë shpejt dhe unë isha në rutinën time të përditshme siç të gjithë kemi. Një eksperte kontabël, siç na thamë. Unë jam eksperte kontabël, ushtroj aktivitet të pavarur prej shumë vitesh. Isha në kohën dhe të punës, sepse ishte kohë që mbyllen bilançat, kështu që isha angazhuar në punën time që në atë preciz moment ishte edhe më impenjative dhe të duhet të merrje një vendim që të ndryshon komplet sistemin e jetës përditshme, ishte i komplikuar për të marrë. I shqetësimi tjetër ishte që vetë momenti kërkonte pak kurajo për ta marrë, sepse isha e ndërgjegjshme që do të gjendesha në mes të një zhurmë. Janë ato vendimarrjet ku ti dikë do kënaqesh, dikë do zhgënjesh, dikë do mërzitesh, dhe në atë moment për njerëz të thjeshtë si ne që bëjnë një jetë në rutinën e përditshme, familja e të tjera, shqetësimi pse po e bën, apo a është i drejtë as është i drejtë. Në fund zgjodha me zemër, thash. Po sepse për ta mbyllur me këtë, domethënë ajo çfarë është e qartë është që leadershipi i LSI-s kishte vendosur që të dilte pra ju në një formë pra po i kundërviheshit këtij vendimi politik me një vendim personal. E kjo ka qenë diçka e vështirë. Kjo ishte dilema në fakt, që unë absolutisht i qëndroj, i kam qenë dhe mbetem mirënjohëse Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila më ka mbështetur, më ka promovuar, më ka bërë pjesë të saj. Unë kam 4 vjet antare e Këshillit Bashkiak dhe besoj që i kam shërbyer me korrektësi misionit që më ishte ngarkuar, dhe si politikane, ta themi, dhe si qytetare, duke bërë politikën si punë, sepse unë politikën e shoh si një angazhim pune, merr përsipër dhe bëj e mirë. Prandaj në 4 vjet kam qenë korrekte dhe e përgjegjshme në atë detyrë që më ishte ngarkuar. Në këtë rast mu desh të merrja një vendim që binte ndesh me vendimarrjen e leadershipit, e cila në fakt ka qenë e tyre, nuk është se ishim konsultuar vërtet ne në çdo hallk. Dhe në atë moment vendosa më shumë si qytetare se sa si politikane. Në media është folur shumë për ju që keni pranuar mandatin dhe është folur shumë edhe për presione që mund të kenë ardhur nga leadershipi në këtë rast i LSI-s. Ju keni patur presion, keni patur, le të themi, besoj që fjala më e dur është presion nga ta që mos të pranonit mandatin, keni qenë në trysninë e këtyre kërkesave apo sinqerisht nuk kam qenë. Presionin më të madhe kam me veten time, domethënë ka qenë më shumë një presion i brendshëm që ti e ke në bilancin që bën me veten, në pro dhe kundër, i mirënjohje apo mos mirënjohje, dukesh kështu apo dukesh ashtu, kështu që nuk kam pasur presione asnjë. Ose reagime mbas kur e pranuat? Jo, të them të drejtën, nuk kam pas komunikime të drejtë për drejta, mbase tani pas krave shahet dhe mbreti, thonë, kështu që me siguri edhe e di që në media dhe komentohemi, prandaj dhe ka qenë stepja jon e deputetëve të rinj për të dalë në media, sepse më shumë është prirur për të gjykuar dhe pa na njohur, mbase s'ka qenë individuale, personale, por gjithsesi ka qenë një predispozicion për të atakuar, dhe kjo na step për të qenë publik. Por nuk kam pasur forma presioni dhe... Megjithatë ju ishit më pasigurt në fillim dhe shpret që jeni më sigurt tani. Pra ka kaluar një muaj që nga momenti kur ju e morët këtë mandat, çfarë ka po e them thjesht ngrohur në një farë mënyrë pra? Sinqerisht ka pak ndryshim.
isha më e pasigurt kur e nisa, madje kur e nisa mendova mund edhe të jem duke marrë vendim të gabuar, por pastaj u inkurajova duke menduar që në këto vite kemi dëgjuar liderit e mëdhenj që kanë pranuar shumë herë që kanë marrë vendime të gabuara në politikë dhe thash, po do gaboj dhe unë, do jem si të tjerët kur unë jam edhe më e pa informuar mbi politikën. Pas një muaji sot, në këto herë që kam pasur mundësi të jem pjesë e Parlamentit Shqiptar, do konfirmoja në radhë të parë që është një ndjesi krenarie dhe emocioni të jesh aty. Në momentin kur bën betimin të ti betohesh që do mbrosh interesat e vendit dhe do luftosh për mirëqenien e popullit tënd, e di që duket si formalitet, por realisht aty e ndjen vërtet me përgjegjësi dhe të bën të ndjehesh krenare dhe e privilegjuar të jesh aty. Ajo që më shumë më ka impresionuar ta themi në këtë muaj të kësaj eksperience është mesazhet e pafundme që kam marrë nga njerëz të njohurit padyshim, por dhe të panjohur, që më inkurajojnë dhe më mbështesin në këtë zgjedhje. Dhe në analizën që unë kam bërë janë të majtë, të djathtë, nuk ka pas rëndësi përkatësia politike, por mendoj që janë ata shqiptarë që duan njerëz të rinj, duan njerëz që i ndjejnë si veten, pavarësisht pastaj bindjeve. Sa të bashkuar jeni ju si forcë politike brenda parlamentit, kjo opozitë e re, si grup parlamentar, për të ndërmarrë pastaj edhe sfida, sepse jo pak sfida pritet që të zhvillohen në parlament. Për çfarë do të luftoni, për çfarë do ta çoni zërin tuaj, le të themi, në këtë. Tani në nivel të një agjende politike të themi, ka akoma jemi në proces organizimi, sepse për vetë natyrën se si kanë ardhur gjërat është çdo herë hyn deputet të rinj, akoma pritet të hynë sot, ka qenë një hyrje graduale, prandaj edhe krijimi i grupit ka kërkuar kohën e vetë organizimit, por po diskutohet dhe po shkohet drejt formimit të një grupi të parlamentar, i cili padyshim do të përpiqet të ngrejë një agjendë vetën politike me disa synime. Tani unë nuk di t'ju them konkretisht gjëra të mëdha politike që unë apo grupi merr përsipër të bëj. Unë do doja që aty brenda të jemi njerëz që do themi atë që mendojmë dhe do kundërshtojmë çdo herë që nuk jemi dakord për atë. Po ja, për shembull, diçka që ju ka prekur direkt për shkak të kësaj përvoje në një farë mënyre është fakti që edhe një kolegu juaj, Ralf Gjoni, i cili ishte edhe dje në ekranin e A2CNN, ai ka vënë vetes një qëllim, pra ai kërkon që të ketë ndryshime kushtetuese në reformën zgjedhore që do të hiqnin një herë për gjithmonë këto listat e kryetarëve, ku duhet të shërbesh një rrethi shumë të ngushtë njerëzish në mënyrë që të jesh në listë dhe në një pozicion fitues brenda kësaj liste, në mënyrë që njerëzit të mund të zgjedhin lirisht dhe jo në një pseudo zgjedhje të kontrolluar nga pak njerëz. Kjo do të ishte një kaos. Absolutisht, edhe unë mbështes, me Ralfin kemi bashkëpunim dhe komunikim të vazhdueshëm në lidhje me objektivat që synojmë të harrihet dhe jam absolutisht mbështetëse, më falni, e ndryshimeve të reformës zgjedhore. Çdo gjë që do të përmirësojë, para janë rekomandimet e OSBE Odirit që kërkohen të bëhen me patjetër, por përveç atyre që mbase nuk janë shumë, sistemi jon ka nevojë për pak liri dhe frymëmarrje, ku njerëzit të kenë vërtet mundësi të zgjedhin ata që duan, jo ata që u imponohen për të votuar. Kështu që cila do të jetë nisma apo propozimet konkrete që do jenë në funksion të një procesi zgjedhor më të vërtet, më demokratik, ku njerëzit kanë besim të shkojnë të votojnë, mos të votojnë se duhet votuar, të votojnë se janë të bindur që diçka mund të ndryshojnë. Dhe kjo, nëse do të kërkojë dhe lista të hapura apo ndryshime të tjera që njerëzit e dinë për kë po votojnë konkretisht personat, do të jem mbështetëse dhe do përpiqem të bashkëpunojmë fort. Ajo do të ishte pro një ndryshimi të kësaj natyre. Po, do të ishte. Në fakt si përgjigjeni ju mjaft le të themi komenteve që bëhen në lidhje me ju deputetët e opozitës që jeni opozita e re që ka hyrë në parlament, kur edhe nga tuajt nuk shikojeni seriozisht si deputet denj, edhe pse kanë qenë ata në fakt që kanë bërë këtë listë të deputetëve. Tani unë sinqerisht ndjej veten të denj për të qenë deputete apo për të përfaqësuar ata shqiptar që ashtu si unë kanë ndërtuar jetën me studim, me punë, nuk kam pas asnjëherë poste politike, funksione, pushtet, nuk kam luftuar për të pasur, nuk kam synuar atë. Vini nga sektori privat. Unë vi nga sektori privat dhe si unë ka shumë të tjerë. Unë ndryshimi me ata shqiptarët e paknaqur që sot jemi shumë edhe se mbase nuk dalim në protestë të gjithë, është se unë akoma shpresoj. Domethënë dekurajimi tani është i gjerë dhe njerëzit po ikin, por unë dua të jem pozitive dhe optimiste dhe të mendoj që ndryshimet bëhen dhe mund të bëhen. Prandaj
Unë nuk shoh ndonjë ndryshim nga deputetët që kanë qenë përpara dhe nga ata deputet edhe më të mirë që do të vinë pas meje. Rëndësi ka që secili të japi një kontribut. Besoj që jeni përgatitur me faktin që tani më që jeni deputete, do të jeni në qendër të vëmendjes edhe për të sulmuar shpeshherë. Ky muaj ka qenë eksperiencë e mirë. Vetëm jemi sulmuar në këtë muaj. Në këtë aspekt si keni shpresojmë të përmirësohet, shpresoj të përmirësohet se kemi nisur me luftë dhe me betejë. Shpresoj që njerëzit të kuptojnë që unë nuk shoh arsye pse duhet të sulmohem në nivel personal, përveç se për ide të mia që mbase nuk përmirë. Megjithatë që në fillim ju patët bërë një postim ku përmendit djalin tuaj, edhe një koment që ai kishte bërë, me të drejtën më kujtoi biseda që unë kam pas bërë me ti me më kur kam qenë atë kohë. Jepim dhe në mend kur ishim të ri ose me mamat komunikonim, por u përqeshën për këtë. Dhe një farë forme u sulmuan pra për këtë. Megjithatë unë doja të pyesja sepse po vëre diçka, pra ju thoni vi nga ky sektor privat, vi atje e ndjej përgjegjësinë, e nuk e ndjej vetëm për deputete, por për fajsuese dhe ju keni një fëmijë, pra ndoshta nuk e di, ndoshta edhe më shumë, por e kam fjalën një brez të ri, pra cilat janë arsyet tuaja? Është djali një arsye për të luftuar, një arsye për të sakrifikuar, po themi, nga qetësia personale, e rehatia e një profesioni dhe pastaj të biesh në syrin e fortunës ndonjëherë. Tani, sinqerisht jam konsultuar me djalin se e kam shok të mirë. Është 20 vjeçar, është student, studion jashtë, në fakt është nga ajo rinia që nuk ndodhet sot në Shqipëri. Studion jashtë, bën inxhinieri, një fakultet impenjativ. Ka qenë gjithmonë një student ekselente, kështu që kam fatin të kem një fëmijë të mbar. Por është nga ajo rini që sot studion jashtë dhe e shef dhe të ardhmen jashtë, por që unë jam nga ata prindër që dëshiroj ta tërheq të kthehet këtu. Prandaj, kur e pyeta se si çfarë mendonte për këtë vendim, e para më tha, çfarë do ne themi ti ke bërë gjithmonë me kokën tatë, tha, dhe edhe unë tha të mbështes sepse unë e di tha që ti e bën tha me zemër dhe e beson atë që bën. Më ka parë në 4 vjet në bashki që edhe kur jam mërzitur dhe kur jam zhgënjyer nga Këshilli Bashkiak nga ato problematikat e përditshme, unë dhe thoja nuk merrem më, nuk bëhet politika, pastaj në mbledhjen tjetër prap thoja, megjithatë ne duhet përpiqemi se nuk mund të dorëzohesh sa herë që ke vështirësi. Pra ai ju këshilloi që gjithsesi ta ndiqni këtë besim. Ai tha ndiq atë që beson dhe unë tha shpresoj që të bëj shkollën, tha, dhe nëse si puna jote do jenë shumë, tha, mbas 5 vjetësh që mbaroj shkollën të kthehem në Shqipëri dhe të mund të ndërtoj. Çfarë janë shumë si puna juaj? Janë shumë si puna jon, po e quaj. Njerëz që presim një ndryshim, që ngrihemi çdo ditë, paguajmë taksat çdo muaj, dhe që nuk ankohemi, por bëjmë punën tonë dhe shpresojmë për një vend më normal, më të mirë. Për cilin do të luftojmë. Unë mendoj që jemi shumë. Thjesht që të gjithë kur mblidhemi në tavolinat tona diskutojmë po këto gjëra. Thjesht ndryshimi është që disa mbeten thjesht i thonë dhe aq, disa çohen dhe i bëjnë ato që thonë. Marrin përgjegjësi. Domethënë, do pa kurajo për të bërë diçka, secili një kontribut, secili unë jam absolutisht për pjesëmarrje në politikë, të gjithëve, me pak, me ato mundësi që kanë, sepse ndryshimet nuk vinë nga partitë, komunitet njerëzish janë, ndryshimet vinë me njerëzit. Dhe nëse të gjithë ankohemi që u lodhëm me këta njerëz, nuk ka njerëz të rinj në politikë, atëherë të gjithë nga pak duhet të përpiqen që të sillim ndryshimin duke marrë pjesë. Prandaj realisht besoj që jemi shumë, realisht mendoj që edhe kush po ikën sot do kthehet, sepse unë kam jetuar 10 vjet jashtë, kështu që unë e di dhe jetën e emigrantit, a themi. Kur nëse mund të pyes? Unë kam jetuar në Itali dhe kam mbaruar dhe studimet e larta në Itali, jam diplomuar. Sepse publiku dëshiron të njohë, tani ju jeni përfaqësuese dhe. Okej, unë jam diplomuar dhe në Tiranë, në ekonomik, dhe jam diplomuar dhe në Universitetin e Firences, po për shkencat ekonomike. Dhe kam jetuar 10 vjet andaj. Sot unë mund të jetoja dhe të punoja dhe në Itali, se kam një diplomë italiane, por absolutisht zgjedh të punoj këtu dhe do dëshiroja të qëndroja këtu, shpresoj mos të shkënjem dhe kurajohem dhe unë, se do ishte... Nuk besoj se dukeni që jeni e vendosur. Por shpresoj që të gjithë ata që ikin të rikthehen, dhe sa më shpejt ne mund të bëjmë një ndryshim, aq më shpejt dhe Shqipëria i ka shanset për më mirë. Dakor, vërtet ju urojmë suksese në këtë sipërmarrje të re politike. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresojmë në më të mirë. Dhe shpresoj gjithashtu ta kujtoni që intervistën e parë si deputete keni dhënë. Ju falenderoj, ishte vërtet kënaqësi. Faleminderit. Shumë mirë, në intervistën e parë televizive të deputetes Lëvizjes Socialiste Edlira Hyseni. E mbyllim edhe programin për ditën e sotme këtu në Dita Jon, se zotrin ka qenë 1 orë 45 minuta të mbushura me informacion. Faleminderit kolege. Gjithashtu. Faleminderit kolegëve pas skenave për gjithë punën. Mirë, atëherë do të kemi një tjetër kolege në fakt që vjen mbas pak në orën 9, do të Alba Lishani, po mbjonde që kam shumë për zemër, pra është ditari me Alba Lishani, do të jenë kolegë të tjerë natyrisht që punojnë Fortuna Dysjene dhe më pas gjithçka që rrjedh në programacionin tonë, do të takohemi nesër në orën 7. Përpafshim ditë të mbarë.